Jemi së bashku në hapësirën e intervistës së zgjedhjet në Serbi morën një vëmendje të gjerë mbarkombëtare. Vučić mori kështu mandatin e tij si president, por vlen të theksohet se shqiptarët nuk patën mundësi të kenë përfaqësuesin e tyre në parlamentin serb. Dhe për arsyet e këtij mospërfaqësimi do zhvillojmë sot një bisedë me anë të Skype-it kam kryetarin e komunës së Preshevës, Shqipërim Arifi. Zoti Arifi, përshëndetje. Faleminderit që gjetët kohën. Faleminderit juve. Atëherë, e nisim pikërisht me arsyen e temës, pra përse shqiptarët nuk u përfaqësuan dot këtë vit në parlamentin serb. Në gjykimin tuaj, cilat ishin disa nga problematikat më kryesore që çuan në përfaqësimin e dy koalicioneve në zgjedhje? Po pikë së pari një herë duhet të rikujtoj të gjithë shikuesve që në vitin 2020 kena pasur një për herë të parë në luginën e Preshevës një unifikim të spektrit politik duke në medijuar Ministria Jashtme e Shqipërisë në patronazhin e Kryeministrisë, e cili unifikim pastaj ka quar në një sukses të paparë në luginën e Preshevës që kemi mujtë të sigurojmë tre deputet në dy viteve të fundit, por kishim pasën për pak nuk mujtë më me sigurojmë të katërtin. Një nga faktorët që ka ndodhë që është bërë unifikimi ka qenën prezenca edhe medijimi edhe aktiviteti Ministrisë të Jashtëm në kuadrë të spektrit politik të cënë e cila ka egzistuar dhe egziston në login të Preshevës në 2020-ën. Kjo ka qenë e para dhe duke nisëm nga kjo në e kuptojmë që si vjetë në këtë vit, dy vitë mësë, abstinenca Ministrisë të Jashtme dhe abstinenca aktiviteteve të Shqipëris apo prezencës të saj në luginë të Preshevës ka quar në atë që kjo marveshje të cënë e kemi arritur atëre në këtë vit të braktisët nga pikrisht ish depoteti Kamberi i cili ka marrë pjesë në 2020 në përpilimin e saj aja ka braktisur këtë marveshje dhe kështu që Shqiptarët në luginën e Preshevës kanë qenë të dëshkruar dhe të demotivuar të participojnë në këto zgjedhje dhe kanë bojkotuar një mos shumë të madhe dhe e të ata në kaquar në atë që mos me pasën asë një përfaqësues në parlamentin serb. Po arsye të tjera, vetëm me këtë arsye lidhni arsye përse Shqiptarët i bojkotuan këto zgjedhje? Po, ka dhe arsye tjera, një nga arsye është edhe gjithashtu e cila nuk është arsyeja kryesore, por është një nga arsye edhe pasivizimi apo spastrimi etnik i shqiptarëve në luginë të Preshevës në përmjet pasivizimit të adresave të tëre. Serbia, qysh nga 2011, ka filluar të pasivizojë shqiptarët në përmjet forma teknokratike në librën Avz dhe në komunat të tëre në Preshevë, Bujanca dhe Medveqë, edhe që kënë nëmër nga atëherë ka arritur 6.000 dhe 10.000 shqiptarë, dhe të thëtë nuk kanë mundësi asë me marë pjesë në zgjedhje, por lekët, por më mërë nësi është që është një krizë humanitare, për nësi nuk kanë drejtën elementare të qenjës të realizuar me pas një shtetësi. Edhe kjo është një arsye, e cila ka quar në adretim, e treta arsye është edhe shqiptarët e luginë të Preshevës, edhe pse në dy viteve të fundit i kena pasën tre deputet në parlamentin serb, për shqiptarët e luginë të Preshevës nuk kanë ndryshuar asgjë që 20 vite, se na mbi që tre dekade kena deputet, po edhe dy dekade... Qfarë do ndryshoj këtë vit, duke qënë se nuk ka asë një përfaqësim, pra asë një deputet? Po, pikrisht, edhe njëherë, dhe më dhe arsyeja tretë është edhe që janë ndryshuar, nuk kanë dalën në votime, nuk presin që edhe 10 deputet me mujtë me dërguar në Beograd, nuk presin që ndryshon politika serbe dhe kjo është e vërtet, unë jam këtu bashkë me qytetarët në atë perceptim, se Serbia dhe politikat e Serbijës me një diskriminim shtetëruar edhe konstant që 30 vite në luginë të Preshevës nuk japin shpresë për përmisim. Pra shqiptarët thënë edhe 10 deputet me dërguar agje nuk ndryshon dot asgjë. Nisur nga rezultatet e këtyre zgjedhjeve, zoti Arifi, mendoni që vitin tjetër do arrini të zgjidhni një kandidat të Përbashkët në zgjedhjet e ardhshme, pra? Po në vitin tjetër shpresoj që nuk do të kemi zgjedhje njëherë, se mas 4 viteve janë të paraparë,
por me garanca për të dërguar deputet në parlamentin e Serbisë është unifikimi i shqiptarëve edhe i spektrit politik konkretisht. Nuk është që për herë të parë jam përçar shqiptarët në login të Prishevës, unë e thash pak më herët që 3 dekada marrim pjesë në parlament, vetëm një herë në 2020-ën, kur ka qenë Ministria Jashtme e Shqipërisë aktive, kemi mujtën të dërgojmi 3 deputet në mënyrë të unifikuar në Beograd, më herët gjdo e herë kanë qenë të përçar, kur s'kanë mujtë me arritë një listë të përbashkët e tjera tjera, por garanca për të dërguar deputet në një numër më të madhë në Beograd është unifikimi dhe është marveshja e Tiranës e 2020-ës. Asgjë tjetër. E këtë partia e deputetit Kamberi e ka braktisur në këtë vetë. Por, a ka diskriminim të shqiptarve në Serbi? Në çfarë forma është mund të ushtrohet pra ky diskriminim atje? Diskriminimi nuk është ndalë kur, për kundra zi, masat vetëm janë bërë më të sofistikuar, ju përshifni që shqiptarët në loginën e Prishevës nuk kanë drejt për të përdore simbolet kombëtare, unë personalisht për shembull jam dënuar mbi 5.000 euro më duket shumë shpesh për përdorimin e flamurit kombëtar këtu te ne në loginë të Prishevës, nuk kemi tekste të shkolluara të mjaftueshme, kemi një përmirësim të vogël viteve të fundit, por ende ka hapësirë për të përmirësuar. Jemi të rrethakuar me kufi gjithandej, nuk jemi të inkuadruar proporcionalisht popullatës në strukturët shtetërore, domethënë në doganë, në katastër, në polici, në shërbimet republikane, në përgjithësi, janë të gjithë serbët, edhe vetëm 1% e vogël është e shqiptarëve aty, 2-3%, kurse popullata është 97% shqiptare, a serbët vetëm janë 2-3% të përfaqësuar në luginën e Prishevës. Pra, diskriminimi vazhdon edhe me tutje duke në lënë onësh me investime, në atë që 20 vitet e fundit nuk kemi pasur investime në luginën e Prishevës nga qeveria në fjalë, edhe vazhdon me tutje edhe gjithashtu, edhe është kjo tash është ai kulminacioni, edhe pasivizimi, dhe më dhe pasivizimi shqiptarëve është masa më duket e fundit për të zbrazur etnikisht luginën e Prishevës, pra është një pastrim etnik klasik duke ndonë në form teknokrate, dhe kjo është tashmo koha përfundimtare ku gjitha qeveritë shqiptare, pra edhe ajo e Tiranës, edhe ajo e Prishtinës, mo duhet të jenë të alarmuar dhe duhet të marrin hapë konkrete dhe të përpilohen një plan veprim konkret për luginën e Prishevës, dhe këtu është kritika ime, unë mendoj që qeveria Shqipërisë dhe ajo e Kosovës kanë zhvilluar një politikë amatereske 20 viteve të fundit në luginën e Prishevës dhe, si më thonë, ekstrem në kanë neglizhuar, nuk në kanë inkuadruar në strategjit kombëtare. Konkretisht, çfarë? Ju tashmë jeni dhe kryetari komunës e Prishevës, pak ditë i zgjedhur për herë të dytë. Çfarë kërkoni konkretisht nga politikat e Kosovës? Pra keni cituar edhe në postimin tuaj në rrjetet sociale që edhe humbjet, pra pse nuk ishit një përfaqësi në presidencën serbe, pra ishte sepse munguan politikat mbështetëse qoftë nga Tirana zyrtare apo nga Kosova. Çfarë kërkoni konkretisht? Pikrisht, edhe këtë që thëmë e faktizoj më atë që kur në 2020-ën Shqipëria ka qenë prezente në këto zgjedhje parlamentare të 2020-ës, në kemi pas sukses. Pra të thëmë, garanca për sukses edhe për një zhvillim pozitiv në luginë të Prishevës, a është në aspektin e jetës apo në atë aspektin e politikës, është prezenca e Shqipërisë, një dhe është unifikimi në përmjet prezencës e Shqipërisë e dyta. Pra, konkretisht, unë që 5 vite kam kërkuar zyrtarisht edhe në Kryeministrinë e Tiranës dhe të Prishtinës që të themelohet fondi kombëtar i solidaritetit. Fond i cilit tona është në shërbim të shqiptarëve të luginës e Prishevës, me unë kam propozuar me përafërsi 7-8 milion euro me filluar, një pjesë e malë të japë Shqipëria, një pjesë që të japë edhe Prishtina, Kosovë, dhe në këtë formë të ishtym të para projekte vitale për komunën e Prishevës apo luginën e Prishevës në tërsi. Edhe sidomos të stimulojnë biznesët, të japë një subvencionat, të kryonë venet e reja punës, komunën të ri dhe të reja tanë, të punsojnë o të imbajmë këtu, mos të shpërngullën. Këtë fond e kam kërkuar që 5 vite, zyrtarisht dhe publikisht, nuk është bërë asgjë.
nuk është bërë asgjë. Po. Që Lugina Peshqerës nuk mos të trajtohet vetëm si temë në dialogun e Brukselit, dhe më dhonë mes Prishtinës dhe mes Beogradit, por edhe të trajtohet si një qështje strategjike, si që e bënë edhe qeveria serbe. Për shembo, qeveria serbe i ka pjesmarës në dialog serbet e Kosovës, gjithë të cilën Kosova nuk e ka me nena. E para, e dyta, qeveria serbe investon qindra milion dolar në veritë e Kosovës sidomos, po në Kosovë në përgjithi, për të majtën minoritetin e tyre aty prezent. Gjithë të cënë Shqipëria dhe Kosova nuk e bënë. Dhe për këtë arsye nuk ka nevojë edhe më që ditë nga perspektiva e Serbisë që na pasivizon. Mendoni që është thjesht neglizhencë e autoriteteve apo mund të ketë ndonjë arsye tjetër mbi këtë mos përgjigje të kërkesave tuaja? Vetëm që është neglizhencë mos ketë më shumë. Unë shpresoj që në neglizhencën e thash, unë jam kritik ndaj politikave amatereske të qeverive shqiptare. Është amateresk që shohmi na, është çesharake që ka ndodhur me Luginën e Preshevës. Shikoni, Serbia nuk çuditet pse nuk ankohet askush duke i pasivizuar. Ata pasivizojnë edhe kurkush nuk ankohet. I pari që duhet të ankohet duhet më qenë Edi duke i thënë në telefon Aleksandrin, edhe më thon Aleksandri të lutem, gjibonare. Lej këto pasivizime të shqiptarëve të mi. A që nisim e pasivizuar dhe unë në stërp në Shqipëri? Ja? Apo, të në dialogën në Bruxelles, duhet të thoje pala Kosovare, të lutëm, apo ndalësh me pasivizimin e shqiptarëve në Luginë të Preshevës, jo, pja nisim dhe unë mi pasivizuar stërpët në veritë e Kosovës. Ja? Të kryojmi leverage effect. Edhe kjo mendësi, kjo strategji mungon edhe në Kosovë, mungon edhe në Shqipëri. Edhe për këtë jam ekstrem kritik. Nërkohë përveç juve, zoti Arifi, shpeshherë zyrtarët preshevarë kanë folur për shpopullimin. Pra si që përmendët dhe ju në Preshev, arsyet lidhen vetëm me mos mbështetjen autoriteteve, po ka dhe arsyet të tjera dhe në fakt dhe një pyetje tjetër, si e bëjnë serbët mos regjistrimin e shqiptarëve? Serbët e bëjnë mos regjistrimin e shqiptarëve, serbët e bëjnë përmes pjesë të tyre. I dërgojnë në shtëpia, edhe për shembull në shtëpi, ai qytetari shqiptar nuk gjendet, për arsye se ose gjendet në punë, ose gjendet jashtë shtëpisë, ose është të punu mrenda javës, punon në Kosovë, edhe kthehet vetëm në vikend në shtëpi, ja, në Preshevë, dhe 2-3 herë shkojnë policia aty dhe e bojnë një raport, këtë raport ja dërgojnë komunës, komuna që regjistron se nuk janë duke jetuar në shtëpjet të tërë. Ja? Kjo është aja që e bënë që regjistrimin. Kurse, pyqës e pa referuar, arse të shpopullimit? Unë thjesht shpopullimin e zo përfajtor kryesor Serbien, se e ka strategjik kombëtare të tërë. Ja? Më një onë i favorizon serbët në Kosovë, duke investu me 100 milion dolarë gjë. Ja? Në anën qeter i shti në hapsirën e haresës, në hapsirën e neglizhencës, shqiptarët e Luginës e Preshevës, i ashton masën e pasivizimit dhe e humb si faktor mërënda negociatave me Kosovë. Edhe Kosova, viteve të fundit, këtë strategji nuk ka mujtën të kuptojnë, edhe e kalon të zhvillohet. E nashë kemi bërë viteve të fundit, jo vetë mune, po të gjithë liderët politikë të në Luginës e Preshevës, kemi kërkuar, hej, hap një sytë se para syve të ju, jonë të nga pasivizu, në onën, në një onë, e favorizon Serbia, serbet në Kosovë, në onën tjetër, i neglizhon edhe jashton masën e pasivizimit, kësaj treve këtu në Luginë të Preshevës, dhe ja dëmton Kosovës pozitën e negociatëve në Bruxelles. Ja dopson, se nuk ka leverage effect ma. A keni ndonjë hap konkret për ta sistemuar këtë problematik këtë vit, pra për të marrë ndoshta një plan konkret, një projekt konkret për të ushtruar ndryeza dhe për ta zgjidhur këtë situatë? E shikoni, unë muj vetëm me treguar çka duhet bëhet nga pozita kryetarit të komunës tash që ka zhvite. Do në smuj mi shti me vepru me zarë, asë të qeverinë e Tiranës, asë të Prishtinës. Ata i kanë njerëzit, ata i kanë kapacitetet dhe potencialet për me përpilu këto strategjia, është bile marës për ata që unë duna me njoftu për këtë. Ata u këndosh vetë në interes të shtetëve të tyre me qenë kështu
aktiv. Por, si që thash edhe më herët, kemi të bëjmë me amatera politikë të cilët unë jam tuk i vlerësu ditë e ditë më shumë, edhe të cilët miren me të shmoth, po nuk miren me shtetë ndërtimin dhe shtetë forcimin. Nuk është vetëm me pas një shtetë, po duhet edhe me ndërtu një shtetë, po nuk është vetëm me ndërtu një shtetë, pa e forcu atë shtetë. Edhe ne e shohmi, mund të më në ardhë i nati pandër prerë, por ne e shohmi një Serbi e cila viteve të fundit nga një agresor, nga një masakrus, nga një shtet shovinist, nga një shtet diskriminus, është bërë një partner i mirëfillt demokrat i Bashkimit Evropian. Kjo është që mund dhe mësë shumëti. Kostovë e ka forcu, do më thonë, nga një pozit të dobet të viteve në 90-të dhe fillim të këti shekuj, e ka forcu mësë 20 viteve, shtetin e tyre që me qenën para nesh, para Shqipëris, para Kosovës, me qenën aspirant për Bashkimin Evropian, me qenën partner për Bashkimin Evropian. Shqyr që ra Ukrajina edhe Bashkimin Evropian pak u ndalë. Ja, shqyr, se Serbia me rasin e Ukrajinës ka pas debakull politik në javët e fundit në nivel ndërkombëtar. Shqipëra Ukrajina, se sa për Shqiptarët, sa për Kosovë, për Shqipëri, Serbia kishtë qenën drejt Bashkimit Evropian shumë shpejt. Ju përmendët dhe vetë luftën në Ukrajinë. Serbia po armatoset qoftë nga armët që po i merë nga Rusët, apo nga Kina, a mendoni që do jenë shqetësim për Shqiptarët këto? Unë me gjdo armë që unë ata i shofë që armatosën ditë me ditë më shumë, unë e gjdo moment e mendoj se mujtët me u drejtu në esna ndaj Shqiptarëve në Luginës e Prishtinës. Unë jam ishë qetsuar, edhe pa dashën me mbjell panik, edhe pa dashën me mbjellën teoria konspirative, por unë jam ishë qetsuar se na e kena pasën një luft, lufta jo ka qenë 2001 pas luftës e Kosovës, Shqiptarët e Luginës e Prishtinës ka marrë guximin me ushtrinë shlirimtare për Preshevë Bojanës dhe Vëdveq, me luftu kundër kësaj armatë. Ne e kina përjetu, ne kanë mytë njerës. Edhe unë kërë e shofë një situatë të tilë në dërkomtare, lidhën me luftën në Ukrajinë dhe me Rusinë. Kërë e shofë që Rusia këtu vetëm 100 km larkë neve, e ka qendrën e spionajës në nivel të Balkanit. Vetëm 100 km, në Nishosh, 100 km largosh. E ka qendrën, edhe e shofë që Serbia po pajisët nga Kina, e cila është një aljat, në tojzë me Rusin, me armë, atërë une edhe njëherë më shumë jam kritikë edhe jam i dërshkruar në politikët shqiptare. Pra, shikoni si një kërcënim serios qasin që pëmban tashmë edhe vetë Serbia në kuadër të luftës? Po, e shofë. Përderesa nuk e classified, përderesa nuk e sqaron pozitën e tyre në këto zhvillime që përbën në Ukrajinë edhe në rajon, une e shofë të rëzikshëm, definitivisht të rëzikshëm, sidomos për neve këtu, se na jemi në front, ju agent Tirani një 400 km larkë, na jemi këtu drejt në front, na kemi polici serbe këtu, na kemi ushtri serbe këtu, na e kemi qendrën shpionazës të nishit këtu të Rusijës, na e kemi një vetëm 50 km larkë një pik ushtarakët të Serbijës këtu, të cënë së bashkë më Rusijën e zhvillojnë, e tjera. Do thëtë, na jemi të rezikuar të partë këtu, në qoftë të ndohë ma worst case, të rasti ma i keqë, atëre jetet e tona janë të parat të cëllët flionë. Shpresojmë që jo dhe fundit për ta përmbyllur bisedën bashkë zotë Jarifi, sa i përket dialogut mes Prishtinës dhe Beogradit, a mendoni se Shqiptarët e Preshevës janë në qendër të vëmendjes Prishtinës? Nej, nuk janë në qendër të vëmendjes së Prishtinës, edhe këtë është ajo që une më poplak në kada të e përsërit pandër prej vite me rao që 8 vite, nuk jemi në qendrë të politikës shqiptare në tërsi, asë të Tiranës, asë të Prishtinës. Edhe këtë është dishka që do një politikanit në Shqipëri dhe në Kosovë, mujtët mjanisë me folë qka masë, ma faktët flasin kundër tërë, nuk jemi. Edhe shikoni lidhën me Ukrajinën, të gjitha shtetet në Evropë, po edhe në botë, po vetëm po koncentrohen në Evropë, janë duke i ndryshuar planet politikat e sigurisë.
Ketë janë të ndryshuar, gjithë shka është të ndryshuar. Planet e sigurisë nga një moment para Ukrajinës dhe masa Ukrajinës janë komplet ndryshe, ku ndërlidhen edhe planet e furnizimeve e tjera tjera, gjithë shka po ndryshon. Shkallat të bo Kosova, shkallat të bëshin, me planet e sigurisë e tëre, gjithë shka si ku se mësë me pasë ndonë atë gjë, e këtu, unë e leadershipin kvalitativ e cilësoj kur Tirana dhe Prishtina kujdesen për pakicët e tyre në vendet tjera. E na imi administrator në një vend tjetër. Shqipëria dhe Kosova hapin ambasada në përgjith botën, në vendet ku kanë është një grush shqiptar. Ja? Në për Arabi, në për Azi, në për Amerike, në për ku e diu në ku. Ja, hapin ambasada. Ku gjithë kam kundër ketë në regullë. Ama, për shqiptarët e Luginës e Prishtinës, pas 20 vite pse nuk kemi hala ambasadë, pas 20 vite pse nuk kemi hala politika inkluduse në strategjinë kombëtare. Për shka? E qartë, unë ju falenderoj shumë për zhvillimin e kësaj interviste dhe shpresojmë që mbase të shërbej edhe në përgjigje të kërkesave tuaja për thirrje që institucionet përgjigjen. Faleminderit. Shpresojmë, faleminderit juve. Mirë, të nderuar shikues, dhe me këtë bisedë përfundon këtu ky edicion informativ. Unë ju falenderoj dhe juve për vëmendjen tuaj. Bashkë mirupafshim.